Qfar humbi bota me dopsimin e muslimanve? Falenderimet janë për Allahun, Zotin dhe sunduesin e gjithësis, pache dhe bekimet për më të ndërurin e profetëve, Muhamedin, prirë sin tonë, për shokot e ti si dhe për të gjitha ta që ndjekin në rrugën e tyre me mirësi dhe në ditën e fundit. Kjo vi për madhështore dhe mjaft e vlefshme që konsiderohet si ndër të parat dhe më të njohurat e të ndjerit të thirjes islame, mendimtarit dhe letrarit të shuar Ebu Hasen, N. Nedewi, mbetet ndër librat më të përhapur në botën islame. Libër që përkthyë me shpetësi në gjuhët e lindjes të dhe të përëndimit dhe mëse shumë të i botuar nga bibliotekat e botës arabe dhe islame. Aisa si pas për logariteve të korektorit, ka pasur mbi 60 botime dhe ribotime zyrtare dhe jo zyrtare. Mendimtarët, specialistët e shkencave dhe të letërsisë si dhe e thirrësit e shquar në Islam, e konsiderojnë dhe vlerësojnë atë ndër më të mirët dhe më të çmuarit e librave të shekullit të 20. Ky libër ka një histori që na e rrëfen vet autori. Ai është historia e ndjeshmërisë dhe vetëdijes. Fundi i shekullit të 19 ishte një periudhë ndarëse dhe vendimtare në historinë e njerëzimit. Kështu Europa kishte vën diktatin e saj mbi bar botën dhe fuqia e muslimanëve sa vinte po dobësoi, ndërkohë që më parë ishte një pengesë pakalueshme për fuqitë pushtuese europiane për një periudhë të konsiderueshme, saqë ishte pamundur për ta të depërtonin brenda kështjellës së Islamit. Por më pas ra kalifati Islam Osman, që përfaqësonte atë pengesë mbrojtëse e përjedhoi edhe fjale muslimanve e humbi unitetin e saj, ra dhe e fundit e tyre. Si pasoj e shpërbëri së kësaj fuqie e cila mbron të fuqin e mbetur të muslimanve, Europa arriti të depërtoj deri në Egypt, në Irak, apo edhe në Sham. Nga ku më parë kishin dalu shtrit fitimtare të islamit, si dhe të vendosë ndikimin e saj politik në gadishullin arabik, nga e cili kishin dali një sërë të thirëzve të islamit dhe themeluzve të shtetëve islame. Kjo katastrofë që goditi dhe tronditi kështillat e muslimanve bëri që të bjen shtetet islame njëri pas tjetrit, si ruazat nga vargu i këputur. Armisht e islamit morën zemër, një fatke si kjo që do të ndushon të ekwilibrat, duke bërë që të tronditen zemrat, të preken, ndinjat e poetëve, të thuren e legji për kohë të lavdishme që tani i kishin humbur, duke të reqër vëretin për rezikun e madhë që kishtë njësur të shfaqej para dyrve të islamit, rezikun e pushtimit ideologjik dhe ushtarake europiani cili donte dhe synonte të shemte ato që të tri mbar botror të mirë ndërthurur që kishtë ngritur islami. Dhe për shtypja e kryuar nga dopsimi fuqisë muslimanve, dhe diktati armiqëve, ndjenja dhe superioritetin e pushtuesve, për parimin e tyre në shkencë dhe qytetrim, ndërkohë që libra të reformuës të cilët u shkruan dhe u botuan gjithë kse kohë e jep një gjithashtu, po të njëtën për nga e cila parashtrojt metodika e autorve, që trajtuan këtë qështje dhe cilësuan si periuda e prapambetjes së muslimanve dhe përparimit të të tjerve. Terapia për përmjërsimin e kësaj gjendeje që e përshkruanin në nënkupton të mos imitimin e të tjerve nga muslimanët, si dhe zbatimin e rrugëve dhe metodave të dobishme për zhvillim. Kështu kjo kur vërtet ishte natyrshme, për ajo nuk u bështet mbi bazat të natyrshme që të përputheshin me natyrën e islamit dhe të muslimanëve. Autori i këti libri u rritë në një mjedis të tjilë, në rethanat kusundon të diktati e Europës, dhe ku forca muslimanëve ishe tejet e dobet. A ju njohë me shkachet dhe trajtimet që ofron të ideologjia bashkohore dhe do me thonë një e këtyre trajtimeve, ishte se muslimanët mbetën pasë varganit të kohës, sepse ata nuk ndoqën atë rrugë që i ndoqën të tjerët. Kështu ata humbën pozitën e tyre para prijese në botë dhe përpasoj, bota ju në nështrua tjetër kujtë dhe muslimanët nuk mundet ta kryin lavdin e tyre nëse nuk i zbatojnë këto praktika dhe metoda bashkohore. Autorët e librave dhe mendimtarët përëndimor lëvdonin qytetrimin e Europian dhe i egzageronin arritjet e ti, pas i shkruanin në një ko kur qytetrimi e kishte kishtë vënd diktatin dhe pushtetin bi jetën e muslimanëve. Mirë pa autor i këti libri njësur nga edukimi dhe natyre të tjeve qantë dhe nga studimi i gjendjes nga një tjetër aspekt dhe largë ndikimi të ideologjisë përëndimore, Arriti të kuptoj që ky produkt nuk ishte të bënte dhe asi përgjigje i gjendjes aktuale. Në përmjet një punet të pavarur, studion të mbi qytetrimin Europian, qëllimet, orientimet që ndishte, piknisjet dhe paqartësit, autori a të kuptonte që në imitimin e ti nuk ishte kur farë do bia, pasja i nuk ishte qytetrim që kryon të lumëturin njërzora. Dhe bota i shioj frutat e këti qytetrimi për erë të parë gjatë luftës së parë botrore, e cila e ndëshoj hartën e botës. Zjarë i saj nuk u shua, por mbeti i ndezur, duke kërcenuar të ardhme në njërzimi taj sa në vitet të u shtua së tepërmi frika e këti reziku, pas e filloj të ndize i zjari i një luft të tjetër, e cila po mbilte katastrofën tjetër në binjërzimin, lufta e dytë botrore. Nëse studion vitet në të cilat autori kryoj, zhvilloj dhe përpunoj mendimin, pasionet dhe ndjenjat e ti të cilat i përshkruan në këtë liber, do të shojmë që ato i përkasin një periude mes të njëzetave dhe të dyzetave të shekullit që lampas. Shumë nga autorët e librave që trajtonin qështit të tila, e shihnin dhe ndjenin se që povuan të bota islame në në këtë qytetrim materialist dhe të vrajsht, që po e shqyën të njërzimin pasërënis qytetrimit njërzor islam. Por ishën të ma gjepsur pas shkëllqimit të qytetrimit përëndimor, të nështruar ndaj diktatit të robërues dhe tiranik që kishtë të vënë. Ndaj asë njëri nuk e mërë të të thoshte, Bota ka humbur me triumfin e këtyre elementeve që lat pas me udhëheqjen islame, se njerëzimi e gjet luturinë e tij për herë të parë vetëm në hijen e islamit, dhe sa ai nuk mundet të gjej shpëtim të vërtet, por nuk u kthye tek Islami. Ishte kjo ndjenjë fisht që humbja nuk është thjesht e muslimanëve, se qytetrimi perëndimor nuk ishte i denj për të imituar apo mbivlerësuar, sepse ishte një qytetrim që do të shuhej se zgjidhja nuk ishte aty por tek thimi i muslimanëve në të vërtetën, natyrën dhe vetveten e tyre, gjë e cila përbën edhe temën e këtij libri. Titulli i librit akoma edhe sot po nxit mjaft pyetja, sidomos tek ata që u rritën në ndikimin e qytetërimit evropian, i besuan atij duke konsideruar se si orientim të njerëzimit dhe edukimit të tij dhe e pan si një qytetërim të mirëqenies dhe të lumturisë njerëzore por ndikimin më të madh ky zbulim e pati kur u botua libri në fillim të viteve 60, ko kur Europa ishte një forcë madhe dhe fuqishme. Ndaj edhe njerëzit u befasuan me titullin dhe për e librit. Por pas kësaj të papritur, çdo kush që lexon këtë libër e pranon të ketë të vërtet. Pas i autori në metodën e ti bashkon shpirtin e dies dhe të thirjes në fe me kuptimet të ndërthurura, sepse Në të njëjtën kohë, ai na shfaqet si letrar, historian, studiues, kërkues dhe dietar, duke ndikuar tek të gjitha shtresat dhe mendjet një herësh. Këtë lloj unifikimit të habitshëm e prek dhe trajton edhe studiuesi i shquar të Islamit në parathënien e këtij libri. Autori nuk bazohet thjesht në nxitjen e ndjenjes fetare, por i trajton të vërtetat e çështjes si mjet të tij duke ja paraqitur ato në të njëjtën kohë syrit, mendjes, ndjenjës, logjikës, vetë qenies, duke trajtuar dhe paraqitur ngjarjet historike dhe paqartësitë e kohës në mënyrë të drejtë dhe të qartë, duke i gjykuar çështjen e së cilës i qaset me objektivitet të plot, duke na paraqitur të vërtetën e logjikës, të realitetit dhe të ndërgjegjes, ajse duket sikur ato janë unike mes tyre e nuk lën vend për keqardhje në premisat dhe rezultatet që ofron. Dhe kjo është veçante librit. Ky libër përfaqëson fillimet dhe shkrimet e Në Deviut. Fill pas botimit të tij. Studuesit më të njohur në botën arabe nxituan të thonin mendimet e tyre, ti bënin parathënien librit si dhe biografin e autorit pas botimit të tij të parë nga Komiteti i Botimeve dhe i përkthimeve në Kairo. Kjo vërteton më së miri den se libri kishte një ndikim të veçantë dhe ofronte një temë të denjë, si për të pranuar dhe për të mbështetur. Më pas, botimet zyrtare dhe jo zyrtare të librit vazhduan aq sa arritën deri në 50 duke u përkthyr në gjuhët më të njohura të botës, duke të rejqur vëmëndin e profesorve të universiteteve arabe dhe atyre përëndimore, të cilët nëzituan të thonë fjallën e tyre mbita. Profesor Dr. Muhammed Yusuf Musa, profesor në Fakultetin e Bazave të Fes në Universitetin Ezherit, në parathonin e ti për librin thot. Betohem se kam ledzuar këtë liber në më pak se një dit, që kur doli botimi pari ti dhe jam pasti, a gjepsur të pasti, pas a i sa në fund të kopjes që ledzova shkrova. Ledzimi këti libri është detyr për këdo që punon për të këthyër lavdine islamit. Ndërsa profesor Sargent në Universitetin e Cambridge-it, në një nga revistat angleze, thot Nëse do të kishte një ligjë në Britani që ndalon botimin e ndonjë libri, do të kisha propozuar që të ishte ky liber ndër të ndaluarit, pasja i cënon qytetrimin përëndimor. Kushtdo që ledzon këtë liber ndjen dhimbje dhe keqardje, por në të një të nko ndjen e vojën të i kthejt ati vazhdimisht, pavarësisht viteve të shumta që kanë kaluar nga dalje ti, nga shtypi, sepse autori i ka bën pikat mbi duke përcaktuar diagnozën e sëmundjes dhe terapin dhe përmirësimin e kësaj gjendje që po kalon edhe sot bota me qytetrimet e saj të ndryshme. Do shta një pjesë mire e ledzuezve nuk e din që me këtë liber nisë zana fila e shkrimeve të mija. Këtë liber e shkrova kur unë sa po isha kaluar të këtëri djetat dhe isha shumë voluminoz për mundësit e moshës time në një vend largë qendrës e gjuhës arabe, kulturës dhe traditës së saj. Kjo sepse linda në Indi, e aty u rrita dhe mora dijet e mia, e për më tepër nuk më mu dha mundësia të udhëtoj për shumë kohë jashtë Indis. Kujtoj se i pari udhëtim që ndërmora ishte a i mundësuar nga Allahu për kryrin e haqjit në vitin 1968 me një fjalë rreth 3 vjet pas shkrimit të librit. Ky libër për mua që një aventur diturie për të cilën nuk isha dhe aq i përgatitur e as i zjedhur. Vërtet, ishte këndshme, por edhe e rënd që një teme tjil që meriton të të trajtoj nga një pen tjetër më aftë se imja dhe me mendje më të thellë se sa imja, si dhe eksperiencë më të gjatë dhe më të thellë se sa përvoja ime prej shkryesi të trajtoj nga duar si të mia, por se Allahu bën atë që do veta i. Një ndjesi e fort më të rishte drejt shkrimit të këti libri, ndjesi të cilën nuk munda të mposht. Dhe nëse do të kisha pytur veten dhe të kisha marrë parasysha të që i kanë përvuar autorot e shkrimeve, si dhe vlerat dhe gradat e tyre shkencore, sigurisht që do të kisha shmangur edhe ident tjetër të shkrimit e librit. Nëse këtë nisëm, do t'ja kisha përmendur ndë njërit për djetarve të menqur dhe autorve të nderuar, pa dyshim që do të më kishin e rekomanduar t'i shmange shahyrjes në këtë betej logjike e shkencore. Mirë po, për fatë të mirë as kush nuk ju drejtua për këtë, si kur se thotë doktor Mohamed Iqbal. Nuk është mirë që gjithmon të pysë është mendjen, kështu që ndonjë herë, lëre mendjen më njanë. Ndërkaqë, Edhe burimet nga arabishtja të cilave më duhet të referohesha për këtë tem ishin të pakta, sepse jetonim në një kohë shumë të afert me luftën e dytë botrore. Dhe për përpasoj, rrugët lidhëse mes indisë dhe vendeve arabe thua se nuk eksistonin. Për kështu india, importante burime shkencore historike dhe kulturore në gjunë arabe në një mas të i për të paktë. Burimet të cilat gjendeshin në mas të konsideruashme në vendet arabe, e sidomos në Egjipt. Ndërsa përse i përket të burimeve dhe materialeve shkëndësore në gjuhën angleze dhe atë urdu, duhet të them që nuk mungonin dhe sigurisht që i kisha në përduar. Në qytetin Lacknau, qyteti i dijes dhe kulturës, gjendeshin biblioteka në të cilat ndodheshin botimet më të fundit në gjuhën angleze dhe enciklopedit shkëndësore. Me këto biblioteka mbaja lidhe të vazhdueshme, po kështu kisha lidhje dhe me disa biblioteka private. Në shkrymin e këti libri, më ndihmuan shumë studimet që kisha bërë kote fundit bi historin politike dhe shoqyrore të Europës, bi gjendje e fetare dhe moralet e saj, bi kulturën dhe qytetrimin bashkohor, studime të thella dhe të gjera, ku vlen të theksoj se si një vëmëndje të veçant kushtova betejes ndërmjet fes dhe shkencës, si dhe shtetit dhe kishës. Pashtu duat të them që studimet e mija prekën dhe aspektin moral dhe zhvillimet e ti në Europë, si dhe faktorët që ndikoni në të dhe që e qua në këtë gjendje dhe në përkushtimin materialist Europian, që nga anë e saj ndikoi në një mënyrë vendimtare dhe të përgjithrme në gjendjen e popujve, si të lindjes dhe të përëndimit. Kras kësaj duke mos lënë pa përmendur edhe studimin e librave që flisnin bi historin e vendeve islamet të lindjes, përfshirë këtu besimin dhe lëvizjet shëqërore, filozofin, historin e islamit dhe të muslimanve, historin e arabve për para dhe gjatë islamit si dhe krijimet letrare në poezi dhe prozë, Kultura ime fetare, letrare dhe historike u kompletua me një uri të gjera enciklopedike dhe ishte një premis më shumë që unë ta kisha më të lehtë trajtimin e këtyre qështjeve. Kjo nga një ranë dhe nga nga tjetër, e edhe materialet që gjendeshi në bibliotekën e asamblesë madhe të djetarve, si dhe në bibliotekat personale të cilat më di shumë.